shkuet në tërsi projekt ligjë. Mes e se intes, Parlamenti dhe dritën i eshile hapjes e dosjeve të ish bashkëpuntorve të sigurimit të shtetit. Me 94 vota pro dhe një abstenim, Partia Socialiste dhe Ajo Demokratike shfuqizuan certifikatate pas tërti së figures nga Komisionet Bejani dhe Mezini. Në këtë mënyrë, parlamenti dha të drejt autoritetit të dosjeve që të verifikoi figurën e zyrtarve, pa isur me certifikat pasërtie nëse ka një indicje për të. Ajo që ra në sy gjatë votimit ishte fakti se mes socialistëve jo të gjithë votuan. Mes ligjëvënësve që nuk morën pjesë në votim, ishin zëvëndës kërë Ministri Abelinda Baluku, Ministri Brendë Shëmbledi Quqi dhe Deputeti Fatmir Gjafaj. Dikur bashkëpuntori i Lirmetës, sot pjesë e Parti Socialiste, Nasip Nacho ishte deputeti që nuk ju bashkua kolegve socialist dhe abstenoj gjatë votimit për këtë ndryshime. Në total janë 25 deputet që nuk votuan, me styre janë deputetet e Parti Së Liris dhe deputetet demokrat që mbështesin sa liberishën.